أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. من فتح فلدين إتقربة الله سبحانه وتعالى أتاق فلدين ذبتم بريدي فالدن دين كوكوين أتدبسين الله سبحانه وتعالى إتقرب زور نكا سكوشتهم Ato që Allah për e ka humbur, nuk ka se kushtonzoj, dëshmojnë dhe deklarojnë që vetëm Allahu, i vetëmi dhe pashok, është ai që e meriton adhurimin, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Thot Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët jeni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtetë dhe mos flisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thot Allahu azza wa jalla në Kur'anin Karim, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويونيرس فريكسون الله kryuësit tuaj, i cili ju ka kryuar juve në vetvete e vetme, Ademi alayhi salam, dhe prej ti, kryuë bashkëshortën e ti Hawa, dhe prej atyre të dyve, kryuë shumë burra gra, friksohuni Allahu me emrin e të cilit përbetoheni, dhe ruani lidhjet tuaj fare fisnore, se më të vërtet Allahu është mbi ju miqyrës. Thotë Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin Karim, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtetë. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut dhe flisni fjalë të drejta. Jo mundësoni Allahun ja besuar të veproni vepra të mira. E kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, me të vërtetë që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du. Fa inna asdaq al-hadith kitabullah wa khayr al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة
كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فيالا ميمير اشفيالا الله عز وجل وزيم ميمير وزيم محمد صلى الله عليه وسلم ذي بطلقشية يان ريسيد نفي جدو ريسي اشت بدا ذي جدو بدا اشت نهوبية ذي جدو هوبية اشت زياء عباد الله ربك الله تيما e fjalimit sot është për një cilësi që çdo njeri nëse nuk e ka është në humbje dhe çdo njeri i cili cilësohet me këtë cilësi është në shpëtim. Kjo cilësi është ajo për të cilën na dërgoi Rasuli sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilën e transmeton Imam al-Bukhari o Muslimun fi sahihaihima an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alaykum bis-sidqi aw inna as-sidqa yahdi ila al-birri alaykum bis-sidqi وإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة ولا يزال الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار ولا يزال الرجل يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وارضاه. فرس الرسول عليه الصلاه والسلام كفر. يبروسيس. اوسكاب ويفرد. بني كيدس. يبروسيس تيني الصادقون تسجير. فإن الصدق يهدي إلى البر سبسه سنجيداتي تجون نجرسي إن الصدق يهدي إلى البر إلى البر جون رابع البر دطوت نسيح برساسي نجون شيبة دطوت ميرسي ورشفيال الشوار إلى البر تك ميرسية برا تك تر ميرسية الصادق njëriu i sinqer ka tërë mirësi. Sinqeriteti i ti e tërë të këmirësia është gjëja më rëndësishme, është gjëja më rëndësishme, do të Allahu azza wa jalla në Kur'anin e Kerim ja ayyuhalladhina amanu taqullah, o ju të cilët keni besuar keni frikë Allahut, wa kunu ma'as sadiqin, dhe jini me të sinqertit. Njerëzit e sinqert, as sadiqin, njerëzit e drejt. Inna sidqa, sinqeriteti, fil aqwali, wal a'mali, në fjalë dhe në vepra, yahdi ila al-birri, të qon të këmirësia, wa inna al-birra, yahdi ila al-jannati, mirësia të qonë në gjennet. Inna l-abrara në fi na'im, inna l-abrara, l-abrara janë njësit e mirë që bëjnë birrin, si që e deti të qonë në birr, birri të qonë në gjennet. Mirësia, inna l-abrara në fi na'im, abrara janë në lumturi të marë dhe Allah azza wa jalla. ولا يزال الرجل يصدق فكنيريو تيت صادق وسincer me fjal me vepra hatta yuktab inda Allah siddiqa deza shkruhet me njerit te Allahu siddiq çfarë do të shkruhet te Allahu i sinqer do të që ky njeri
puniti është qërneti Allahu të rasë vë gjelë. Për do që për njëri, do të vresi në iman, do të vresi në sykh, dhe do të shërbet në gjëllë. Vajzdo njëri u të jetë sadit i sinqerë. Allahu të rasë vë gjelë e bimë qëfar ka njëzit në zemra, qëfar gjeni. Mbyqyre Allahu të rasë vë gjelë në ndërgjegjën dëmbe, është pjesa më kryesore, madje është tërë sipku, sinqeriteti jot me Allahu subhanahu wa ta'ala. Që të bënd të jesh i sinqert në robrit e Allahu, të bësh të jesh i sinqert në çdo fjalë dhe në çdo vepër. Wa innal kadhiba, dhe njerëzra janë hdi ila al-fujuri, të qonë në mëkate, fujur janë mëkate. Fujur është devijimi, fujur është fesadi, shkadërimi. I në kërribe, gënjeshtra të qënë në fujur, në prishje, në devijime, në moral të keqë, vë i në fujurë, fujuri jehdi ilë në nari, të qënë në zjarë. I në fujarë, në fijahi, fujarë të janë në zjarë, njërësit e prishë, të gjynu në mëkate, të cilën e mbyllin jetën e tyre, në atë formë që s'ka më për të shpëtim, fundi tyre është zjarë. Wala yazalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Kështu që ju të rej, të gënjej, të jetë në kundërt e sidhkut, derisa të shkruhet tek Allahu, kadhaba. Gënjeshtar, jo i sinqert. Nëse në ju shkruhet tek Allahu kadhab, do të thotë jeton jetën e tij në fuqur, në pritje, në shkatërim. Dhe ky fuqur i do të thonë se ja, do të thotë që ky njeri fundin e tij pas këtij zhrimi pa ndryshje e ka në zjarr. Kjo është e kundërta e sidhut, e lkemi gënjeshtra, është e kundërta e të qenë një sinqerë, që ndrojnë dhe sinqeriteti. Këfarë ku fëtlen, i njafton vlerë, sinqeritetit të jetë pas nivellit të rubuva. Dhe gjozë e shfarë të të vahë asë të vëqenë. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أي شيء بيندت الله رشكري دي بيندت الله عز وجل بند اس بند أشتو سجدون الله عز وجل أتاك شيء بند أبن سأدون الله تبار أتاك شيء سبند سبند سألله دون شيء مصبار الفعل والتعب فبريني دموس فبريني ka nësaj të bindjes dhe i kryusit të di Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nësaj të bindjes e pasimin të njëriu më të zjedhur më të dashur të i dërguar i Allahu Muhammed sallallahu alaihi wasallam i dërguar i fundit dhe vula pejgamberëve o me njutu i illaha o rasulahu i aifin i bindet Allahu dhe të dërguar të ti fa ulaik ata njërës këta njërës që kategori njësish ma ledinën amë Allahu aleyhim. Këta dhe djetë me njësi që Allahu i kërdojnë atyre të pëgati, minë në nëbijin, nga pejgamberët, në nëbijin, wa sëtëditin, dhe njësi të sinqerë, wa shuhëda, wa sëtëdihin, njësi të sinqerë, në nëbijin, wa sëtëditin, dhe njerëzit e sinqerë, do tjetë me pejgamberë, dhe njerëzit e sinqerë, wa hasuna ulaika rafiqa. E sa është qërje një është jo? Thotë Allahu Azza wa Jalla, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, wa alladhi jaa bis-sidqi, wa saddaqa bihi. Ai i cili erdhi me të vërtetën, erdi me të vërtetën, erdi
dhe e besoj atë. Kjo është për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe siç tregojnë dietarët e tërësit në kuptimin e saj përfshin çdo njeri i cili është sadik i sinqert në fjalë në vepra, bjen të vërtetën, transmeton sinqeritetin të saktën të vërtetën, wa saddaqa bihi, dhe e beson atë. Ka një gjë që të jesh të thuash sikur, dhe ka një gjë tjetër ta besosh sikur. Ja e bi sikti, e bjen të vërtetën, wa saddaqa bihi, dhe e beson atë. Pra jo thjesht e sjell atë vërtetë, e sjell dhe e beson. E sikur wa tasdiqu janë dy gjëra, si që është el kedhibu e tekhibu në anë tjetër, në anë në shkatërimit. Thotë Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin e Kerim, wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, Ibrahime, innehu kane, siddiqan, nebija. Kujto në libër, në Kur'an, wadhkur fil kitabi, gjëja e kujtuar në libër, në Kur'an, është gjëja më e mirë. Urdhri i ardhur në të, është urdhri më i lartë. E vërteta në të, është e vërteta absolute. Wadhkur fil kitabi, kujtohet, të kujtohet në libër, pra në Kur'an. Ibrahimin, alayhi salam, innehu kane, siddiqan, nebija, a ishte i sinqertë. Ishte pejgamber, ishte i sinqer, ishte pejgamber. Thotë Allahu Azza wa Jalla, wadhkur fil kitabi Idrisa, innehu kane siddiqan nabiyya. Kujtojnë në libër Idrisin, a i ishte i sinqer, ishte pejgamber. Wadhkur fil kitabi, kujtojnë në libër Ismaila, innehu kane الوعد وكان رسولا نبيا كويتوين ليبر كويتوين ليبر اسماعيل عيشت درس برمتيني يسنجير في الدري مبايتس كي برمتيني صادق الوعد وكان رسولا نبيا عيشت ادر جوار ده بيغمبر. Sidku, sinqeriteti është shpëtimi. Gabon, shpëton me sinqeritet. Haron, shpëton me sinqeritet. Dobësohesh, shpëton me sinqeritet. Kur shkruhet njeriu te Allahu sadik, asgjë nuk e dëmton atë. Ai që ndon se të qenë jo sadik, gabimi shpëtohet për ti me gënjeshtra, a i haron se raporti i këti njeriut është me Allahu subhanahu wa ta'ala. Të sahih al-Bukhari dhe sahih Muslim, nga Ebi Sufjan رضي الله تعالى عنه وأرضاه كشكويت هرقليو أبيت هرقليو فماذا يأمركم مشفار يؤذرون يو محمد صلى الله عليه وسلم قال يقول نحكو أبو سفياني سكشتهم الأذن البسير إذا نحكو اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. أدروني الله لما سيكون شمتين أغري أسجر ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. نورد أدرون الله تبيت من البشر تفعلي النمازي تيني تسنشير تيني تندرشن dhe të ruem lidhje të fare misnore. Shqipës e si e prezentoj e Busufjani islamin të Herakliu,
Shikoj se me çfarë njiheshin muslimanët e parë. Dëgjoj se çfarë thot Allahu Azza wa Jall për shoqërinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Min al-mu'minina rijalun. Kana besimtarët rijalun bura sadaku ma ahadullah alaihi. Sadaku ma ahadullah alaihi. Ishin të sinqer në ata që i dhanë premtimin Allahut. Të bin humën të da në ahdëllu dhe në të besimtar të sinqer në beslidhjen me Allahu subhanahu wa ta'ala ka prej tyre që e përfunduan jetën duke realizuar premtimin e dhënë, duke qenë besnik e të sinqert në fjalën dhe deklaratën e dhënë. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala wa minhum men yantazir, dhe ka prej tyre që presin, vazhdojnë të jenë në atë premtim, presin deri në fundin e jetës së tyre, të jenë të përfundojnë jetën e tyre me këtë premtim dhe sinqeritet të dhënë, wa ma badalu tabdila, dhe nuk e kanë ndryshuar. Pra një pjesë për tyre e plotësoi, për isa tjetër që ende se ka përfunduar jetën, nuk kanë mësuar që e në premtimi i dhënë, dhe presin që fundi jetës e tyre të jetë dhe ata të jenë në këtë gjendje, e kurse si nuk kanë ndryshuar, wa ma badalu tabdila. Kjo është ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo është i dërguari Allahut te ky ummet. As-Siddiqu, i besueshmi, i sinqerti, që kanë dëshmuar të gjithë për sinqeritetin dhe besimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, para se të bëheshë pejgamber. Këto janë shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit më drejt, më të sinqertë. Wa hal yaqdir? Dhe nga pyetja që i drejtoi Ebu Sufjanit Herakliu, ishte fjala a trafton? Qale la. I tha jo. Fa kedhalika rusul. La taqdir. Kështu pejgamber nuk bëj trafti. Të janë argumente që personi për cilin po thotë është i dërguar i Allahut. Pra për e fjallë për Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Të flasë është për sidhkun, sinqeritetin, saditinën dhe shembujin e sidhkun, do në ligjërata, fjallinën. Por kjo është një përkujtim, kjo është një përkujtim. Fëdhe kjo është një Kur'ani, kujtojtë dhe Allah asodhe në Kur'an, me një khafu aid, atë që ka frikë, në të shkimin. Fëdhekir dhe inë në dhikra, të unë faul mëminin, përkujto, se përkujtimi i bënd dobi besimtarë. وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. روى مسلم في سننه وقال الحديث حسن صحيح عن أبي محمد حسن بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلا ما لا يريبك فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة.
transmeton Imam Tirmidhiu në Sunenin, e ka thënë Sa'di dhe është i mirë i sakt, nga Ebi Muhammed, Hasan ibn Ali ibn Ebi Talib, radiallahu ta'ala anhuma, thot kam mësuar nga pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ku me ka thënë da'ma yaribuka, lëra të që është e dyshim, lëra të e cila të qonë në dyshim, i në dyshje është drejt, apo e pa drejt, lërë, i në dyshje është halal, apo haram, lërë, da'ma yaribuka, ila ma la yaribuka, dhe bëjë të që nuk e dyshim, se janë mundësi e zjedhje, ato që kërë në dyshje në të, lërë, bëjë të që s'kërë në dyshje në të, sepse vepat e mira dhe shumëta, rrugët e shpëtimit janë për a'malul khairi. Vepat e mira janë dhe shumëta. Ila ma la e ribuka, për atë që nuk të herë në dyshim, se inë sëpëha të manina. Si që e të edhi, vërgjëtësi, të manina të më, lil mu'min, o li kalpihi, është qëtësi për besimtarin, është qëtësi për zemrën e din, i qëtësohet shpirti zemrë, vëjnë në këdhipe, rime. Kënjeshka, të qënë në dyshime, dyshimet kanë pasojët të rënda, edhe për tyre, është qëtësimi i shpirti i zemrës, që sjenë si pasojë smundjen e saj, dhe nërgimi nga e vëdeta. Dërsa, në një hadith tjetër, nga Hakimi ibn Huzam, radiallahu ta'ala anhu wa ardah, të cilin e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi fi sahihaihima, thotë se Rasuli sallallahu alaihi wasallam ka thënë, el bayani bilkhiari malen mjetë të rraka, el bejjani bilkhiari malen mjetë të rraka, shqitë si dhe bërësi, el bejjani shqitë si dhe bërësi, janë në zgjedhje të plot, zgjedhje që të duan, e përësojnë, ose nuk e përësojnë shqitëpjerën e tyre, bilkhiari malen mjetë të rraka, përdesa nuk ndahen, në përtesa me zhdisi i shqipërës nuk kam baruar, kanë të drejtë të zgjedhin, ta përcojnë kontratën e shqipërës, apo mos ta përcojnë. Fein sadaqa, o bejena, nëse jam të sinqerë, o bejena, dhe i bëjnë të qartë, burike lehuma fi bejihima, jepet bereqet atyre në shqitberin atyre, se i në sadaqa vë bejjena, jam të si qërë dhe i bënë qërë të qarëta, qiko se kjo qërë ka të dhe i nëri shalës me sheh sa të marri, sadaqa vë bejjena, jam të si qërë dhe jam të qarët, i bënë të qarëta. Si të mos, kur e din se tjetëri nuk ka djeni për të fush, dhe thot, la filatët, ta kam besu ty, zhjire ti për mu, se unë se di. Këtu para është më e madhe. Fejn sadaqa, u bejjena, burike lehuma, i bejjihima. Nëse janë të sinqerë dhe bëjnë të qartë, gjërët që duhet të jenë të qarta, i jepën atyre njësi. Wa in këdheba, wa këtema, muhefat para këtëm. Pra, nëse gënjenjë dhe fshenjën, njëgën për e qëtja sa Shqipërë. Pra, si që i leti është në shdo pjesë. Në shdo pjesë të jetës. Ma Allah në subhanë në mëtë. Me vetën tënde, së mashtrove të vetën, me familje, me shëqërin, në qëto kërëmi të jetës, të e bëllohë ka së më gjenë sukses, mirësi dhe në jetë, cila nga vepër dhe besimin dhe të bimë
is this. Allah subhanahu wa ta'ala përveçë mirësive në kodën tjetër zhjenti për të mirësive të tjetër. Cila? Kurse si? Shto agjerim? Shto vepre mirë? I ka të mirët e saj në të tjetër tjetër tjetër. E shëhnje ju gjurëmën e besimit të ti, në jetën e ti, mirësin, lumturin, kënaqësin në besimin e ti në të tjetë, dhe një jetën tjetër, sigurisht, është më e madhe, më e lartë, më më bërë. Lusim Allahu subhanahu wa ta'ala të nga bëjnë ata të cilët kërë dhe gjënë fjallë në djejë më të mirë, wa aqim salam.